Përshëndetje, çuna, dhe mirë se keni ardhur në këtë video të re. Sot, çuna, do lozim FC Mobile. Kemi shumë që s'lozim, kemi 2 javë dhe kjo është ekipi jem, jam 120 overall se duhet të trenoj ca lojtar që më kanë qelluar dhe më kanë qelluar tre lojtar shumë mirë. Dy i morë nga pako që është 17, kurse njëri më ka qellu pako. Ta sa e ka marrë men? Për 2 minuta. Atëherë. Pakon e parë që mos likës më qëlloi Szoboszlai. Mirë është, nuk është se o keq. Dhe në pakon tjetër që mund të zgjedhje një nga pesë lojtarët, më qëlloi Cruyff, jo super lojtar, ka bërë gjithë ata gola me Cruyffin. Dhe tashi shikoni kush më ka qëlluar. Vinicius Junior, një nga lojtarët e mi preferuar. Kjo është Vinicius. Është një lojtar që më qefi, ka vënë dhe numër 7. Yes. Këtë do t'i vesh. Është një nga lojtarët preferuar të mi. Është shumë i shpejt. Dhe është Rafinha ka vënë stol. Dhe dhe shkojmë të bëjmë një lojë në head to head. Jam përpjekë të shkoj FIFA Champions, por nuk kam shkuar. Jam legjendar, isha dyshi, po i ma shkova treshi, bro. Do përpiqem të luaj sot se nesër vjen eventi Tots. Do keni prap video. Po jo nesër, nuk e di. Dhe shihemi në ndeshje. Okej, ja ku jemi këtu. Ta ul zonën e lojës, se është ai që flet. Okej. Kjo është ekipi kundërshtar. Kjo është ekipi jem. Shikoj Vinicius. Vinicius me Maradona në anë. Jo, lux. Okej, fillon ndeshja tash. Topi për kundërshtar dhe Vinicius direkt e kap topin. Vinicius për para. Okej, Vinicius. Vinicius për para aty. Vinicius driblon. Vinicius dhe ndalot nga Stanisic. Henry e pason ke Lamin Yamal. Marquinhos përpiqet ta kapi topin. Marquinhos dhe e kap Muslera, çuna, e pret. Szoboszlai, pasoj ke Vinicius, Vinicius pasoj ke Cruyff, Cruyff ke Harry Kane, Harry Kane ke Lampardi, Maradona, e pason ke Cruyffi, Cruyff e pason ke Harry Kane, Harry Kane një cross, mos, nuk e kap topin Vinicius. Dhe në këtë ndeshje mirë më duket Vinicius, se sa ndeshje bashkë po bëj. Okej. Hazard e pason ke Kimmich, Kimmich e pason ke Henry. Dhe godet i pa shut, po e ka Muslera. Mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Harry Kane e pason ke Vinicius Junior. Mos. Okej. Lamin Yamal. Driblon. Lamin Yamal për para Marco Correa duhet ta heq. Okej, largon topin Iniesta. Okej, e ka Muslera. Okej, Harry Kane e pason topin ke Vinicius, Vinicius, Vinicius për para. Vinicius, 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 goditja, Vinicius e pret Schmeichel. Okej. Vinicius anësor? What? Një cross? Mos. Okej. Ronald Araujo ndalon topin. Morë pjesa parë. Jemi dominant. Okej. Okej. Kap topin. E pason ke Vinicius. Vinicius do Lampardi. E kap topin Henry. Okej. Cruyff. E pason topin ke Harry Kane. Harry Kane e pason ke Szoboszlai. Szoboszlai në cross ke Vinicius. Vinicius. Vinicius dhe Vinicius e pason ke Harry Kane. Harry Kane në cross ke. Okej, jo. What, që po ndodh? Peti. Okej, kap topin neve dhe kap topin kundërshtari. Topin kundërshtari. Dhe hongëm gol. Lamin Yamal. Ok, dolëm attacking. Pasim topin ke Vinicius. Vinicius. Vinicius dhe ndalohet. E kapton prap Vinicius. Vinicius një power shot. Vinicius! Pret, prap. Mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Goditja dhe gol. Marquinhos. Ok. Jam ftoft nëse dëgjoni. Ok, kap topin Iniesta. Pasim ke Vinicius dhe e ndalon Stanisic. Vinicius, një gol me Vinicius na duhet. Jo, nuk ndalon Vinicius. Ok. Duket se e huma. E huma. Mos. Ok, jashtë. Ta pasim ke Iniesta. Ok, Korea. Pasim ke Vinicius. Yamal dhe topi për Neville. Ec Vinicius. Vinicius. Driblon Yamalin. Ok, Vinicius, driblo. Një gol, jo. Ok, mbaroi, barazim. Ma mirë barazim sa të humësh. Ok. Ok. Si po ju duket Vinicius? Më duket aman Vinicius. Dhe do bëjmë disa lojra këtu në VS Attack, do bëjmë dy lojra dhe do mbyllim video. Ok, shtypi play. Ok. Ready? Dhe mos harroni të bëni like, subscribe, siç ju thash. Dhe të shoh. Ndoshta bëjmë dy ndeshje, që jam me forcë mua. What? 5, 5, 5, 5, 5, pasaj. Kjo është ekipi kundërshtar. Kjo është ekipi. Nuk pash overallin. Ok. Harry Kane. Maradona. Maradona godite. Gol. 1-1. Szoboszlai. Qa ka hum. Harry Kane, mos, jam shumë i dobët në VS Attack. Trave, a, prit. Dhe goli parë në VS Attack me Vinicius. Vinicius, gol. Gol, prap Vinicius. Pasëm të një cross. Goditja, gol. 5-5, 5-5, het. Sa më shumë gola. Vinicius, gol. Siksa. Dhe nuk e di nëse keni parë ndeshjen që bëna që tashi, që bëm 1-1, që bën një gol, kush ishte? Ah, po, Marquinhos, dhe ishte në minutën 6-7. Ok, 8-8. 8-9. Vinicius, goditja prap gol. Ok. Mrena, goditja, gol. 10-10. Ndoshta e ka kalu. Ah, ok. Dhe kjo ishte video për sot, çuna. Shpresoj të ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like, subscribe dhe shihemi në videon e radhës. Bye bye.